Jemi në selin qëndrore shoqatës bëmirë se jetimet e Ballkanit. Dulëm para jush që t'i ndajmë së bashku disa emocione gëzimi. Gëzim ky që të gëzohet një familje nevojtare me banesë të re. Para dy dite, na thrasim telefon dhe kërkojmë nga neve që ta gjejmë një familje nevojtare dhe na dhanë arsyen se qëllimi është me gëzu me një banesë të re. Vetëm lajmi për mes telefonit në gëzaj edhe neve jashmase, e përzgjodhëm familjen, erdhë donatori, e blejtëm banesën e cila kushtoi 37.000 euro, sot kanë kalu në procedurat ligjore për të vënë në emër të familjes që do ta përfitojnë atë banesë, dhe neve sot, tani, do të shkojmë ta marrim familjen nga vendi ku kanë jetuar që është Tmerr. Është familje që ne e njohim, e merë ushimin të neve, edhe t'i dërgojmë në banesën e rejë. I do t'i ndajmë këto omecione së bashku. Na lusim Zotin të ketë bë mirë sa si ky, që na telefonoj dhe e bëri me shtëpi të rejë këtë familje, se përderi sa do të ketë kësi njerës, atëherë edhe rahmeti Zotin dhe t'jelë, dhe me ka plëgjë. Inshallah Zoti shpërblen ata që kanë këshyrë me na një mund e me na sehu dikon, mos me na lanë me dalë në rrugë. Se komuna na ka kulejtë me dalë piktuit, na këna pasë me dalë në rrugë, se s'këna pasë për me shku. S'këna pasë as ven, as kur gjon s'këna pasë. As s'këna pasë shprej sa përkon, po shprej sa në kupët po që po egzistoj ka dikoni na po, që Zoti pa res, mos e lafë për kanë. Donatori që e ka blerë banesën për këtë familje, ka këngull që me konë anonim, edhe na do respektojmë dëshirën e ti, donatori është anonim, banesa ka kushtu 37.000 euro, tani, neve povim nga banesa, është e kompletume, disa gjëna që më ngojshin pa krejt, edhe ato u bonë, tani ardhëm me marë familjen, edhe me gju në banimin e ri. Inshallah, Zoti ja u bje juve situatën që ju të ndimonit ja u njëtë një dorë ndihujt, e inshallah, si kjo ba mirë, s'ka njerë shumë, unë e lusë Zotin, ditë Ramazanit, ma gjerim, o Zot, gëzohet donatorin, që shë gëzohet i ka. Amen. Amen, inshallah, krejt, vejtë, Zotë e dhe njëtë që nga ka gëzohet. Donatorin e tje, juve, gnena që nga ka njëme, gjithve, Zotë ju shpërblet. Këtë mujtë Ramazanit. Se kur një teme të se matë masë këmë pasë, kur, heç, një teme, që në më vjetë në përshpia të uja. Pesim ka le djali, që të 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 unë e smutë, unë e tre operaciona e fa. Mas pari i barkë jam e operu me 180 konca i fa. Dy hen kam, edhe këtë kamën, edhe këtë kamën, dy hen. Tash këtë kamën para dy mujve, këmë barkë të në spital në Këzren, a në barkë edhe në kamën barkë Prishtinë, tre mujë më kanë kirurgji plastike, tre mujë e gjysë, një mujë më kanë pavedije në intensivë, tri herë kanë që me pegla, dhe kje klinike që më pasë.
E kam thonë nuk pështon, po Zoti, pa thonë, Zoti, po bajke ku gjanë, Zoti ka bon emër, prap me ardhën këtë dianë. E sheqerin e ka, me tensionin e... Si nanë që ke jetu në këto kushte, sa ka qenë vështirë për ty me ne gati burrit edhe fëmijë? Shumë. A është gëzim sot që ti përshka? O, shumë gëzim e ma, va, kur gëzim e ma s'kum pritone. Kur se ma s'bari fëmija, mjarë dikos kishun ku me qitë, ma s'bari me nej. A zvet s'kina pos ku me flenë. A zvet që mi po kepi së njërë joga, dilfedera, djolit, shtra qebe atë me mbrojt, po pa di hava. Ma s'bari për meve në konë zërqërë, pa kur s'kina guzu me nej, na me pacova këna flenë. Me pacova në përkry. Shpeshe nga ka nëmër flot, po e kena patë nga, po s'kena pas ku me shku. Pa që arë du me nejtë qëto, ku me shku. Ake, am përboj gati edhe shkërim panisën e rejtë. Shalla kam zemë. Unë kam një qërës që tu duhet me pas zemë. Se aki po. Unë kam një qërës që tu, po e kam për një dhonë atje. A, jo, e falim një. Me bo bismillah dhe mi është një shvetë e rejtë. Po duhet me pas forës edhe takatë edhe zemë edhe me shku. Pamë emocionet, tani përshkojmë të banesa e rejtë. Edhe atje besoj që do të kemi emocione. Andaj mas më gëroni, ndihmoni që ti nxjerrim gjithë familjen. Me bismillah, në emër Zotit, në emër donatorit, ai që ka vëllet me uzu, e këzofri këtë banes familjarisht, Zotit shala ju bëna ju, që të ndihmoni të këtë tjetër. Mëse haroni me dua, me luti ato që ju ka bëmë me shvi, i shala e këzoni, nga peshtim që e cim bismillah. Bismillah. Hajde. Lina mija për ta. Edhe juve, shoqatën, poqën, alinin, lullën, juve djeme, gjithve Zotë ju shpërbleft me të mira këtë botë në atë botën tjetër. Falde e shantë. Edhe unë e falenderoja dënatorin që në ka bëndë mëshme me him banes të re, me gëzu këta fki, e me gëzu mu që jam e smu. Edhe e përshëndes ma shpari hoqën, Halilin edhe shoqën të emblullën, që kanë nëjë sa kanë mund të edhe ma kanë bëtë mëshme me hionë që të valesën. Atëherë kjo është familja cila gëzëj valesën, falënderi donatorit, Zotë e gëzoftë. Ato me familjen e ti, si që gëzu kjo familje, falënderi gjithë atyre cilët kanë vrapu për me gjithë këtë valesë. Një periudhë shumë e shkurt dhe arritëm edhe me dokumenta më bo kjo banes në emër të Gjavit Krasniqit në qytetin e Prizrenit me grun e sëmur, me kushte ku ishim deri parës që i morëm kushte ekstrem trona që kanë jetu
Faleminderit gjithve, Zoti shpërblet gjithve, ju të akzoni banesën, na me juve do të shihemi inshallah, po e lutë Zotin jemi në Ramazan, në gëzimin e familjes tjetër me një video të tillë. Faleminderit shumë, Zoti shpërblet.